Realisht, ne vinëm nga dy ndeshje të humbura domon, nga ato vështërsitë tona domon me ato problemet financiare që tashmë veç dihen për opinionin. Dhe deshtëm apo s'deshtëm do të pranojmë realitetin, sepse është shumë e vështirë të motivojsh futbolistët domon kur bën disa muaj pa paga, edhe kur jashtojmë parandeshjes që edhe kryesia domon dha dorëheqje, atëherë problemet vetë sa u thellun edhe më shumë. Po prapë se prapë ne gjetëm forcë dhe futbolista domon në mundohën e dhanë maksimumin atë ndeshje, njërën që që këshumë pregadit ndeshjen, domon e dish, i dim cilësit e drites, por ga njëherë janë edhe disa faktor tjirë, domon disa mungesa, lendimet që tash nga kanë shfaq kryesisht këtu ndeshjet e fundit, ndoshta edhe këtu problemet tjera dhe kur grumbullohen të gjitha këto situata, atëherë edhe fundi ju i mjaftu shumë i futbolistëve. Ne këtë ndeshje besoj që kemi bo maksimumin. Unë si pas mendimin tem, golli është i dyshimt për offside, sepse vari... Nuk është shfaqja jo via... Unë e dyshoj, do më i kam ato dyshimet e mija, nuk përdu me a mëhu dhe më në fitoren drites, unë ja ku më rrua dhe dhe më në dhe bas ndeshjes, por i kam dyshimet e mija dhe me dëvërtet vari për mendimin tem prej ndeshjes me Prishtinën. Unë për vejti s'kam respekt, thjesht, për varë, nuk kam respekt, qysh po nga janë ndesh... Po qëllim shumë trajnerë, apo... Po, normal që është e qëllim shumë, ato janë situatat që na mundëm me arsitu, po realitetet është, do më në dijet, unë po tham, situata e kësoj, thashtë, nëse vari dëma nuk e precizën me vi, atëherë të lënë me dyshu që nuk është diçka në regull. Sepse tash në këtë ndeshje, unë po tham edhe të referi ansur, ende pa vendus, diskutoj me futbolistat në bankë, për mendimin të në thë kjo është gol, thash hej, nuk i nevoj ti, nëse dënë ti thuj haptaz, thash nuk komo nevoj për mendimin, thuj haptaz, një maja dhe varit edhe kryesorit, thuj që duhet me pranu gol, edhe është krejt në regull, edhe s'kem që ka me diskutu këtë citat. Kështë që... Ko është ajo arsye, ko është baza që po ankoni, të kjo rast, a mund ta... Por... Baz... Me qitë ripozitës tjetër se përdoqët ma mirë, kjo s'doqët Po qëto kur për jabë të upin, që të përdyshonë? Jo, jo, në këtë vinë, me lonë vinë qatë pozicionin e parë që kemë. Në këtë citatë, veç vija e qarësën upside-in.